شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند له، ولا مثال له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمدٍ وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، falenderojmë Allahun fuqiplot. Ai është i vetmi i cili është meritor për falëndrimet dhe lavdatat tona. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut fuqiplot prej të ligave të shpirtit ton. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut të madhrishëm prej cytjeve të shejtanit të mallkuar. Salavat dhe selam i dërgojmë më të dashurit ton Muhammedit alayhi salam. Kemi respekt të madh për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm, dhe lutemi për gjithë muslimanët, besimtarë dhe besimtare, të gjallë atë vdekur, sido qofshin ata, deri në fundin e kësaj bote. Shumë të respektuam dhe të nderuam vëllezër, kjo gjymosë është gjymoja e fundit e muajit të fundit Dhulhijhe të vitit 1437. Të dielën fillon viti i ri 1438, respektivisht fillon muaji Muharram, muaji i parë i kalendarit lunar, llogaritjes së kohës sipas hanës. Dhe sigurisht se imami i kësaj xhamie do të përfiton nga rasti dhe do t'ju përkujton për vlerën dhe rëndësinë e këtij muaji, muajit Muharram, dhe në veçanti ditës së 10 këtij muaji, që një herit është edhe porosia e pejgamberit alayhis salam, që këtë ditë së bashku me një ditë para apo pas apo ditën 19-11 ja agjerojmë, ashtu sikur se na ka mësuar pejgamberi alayhis salam. Kam zgjedhë një lutje të pejgamberit alayhis salam, e cila në fakt kjo lutje dhe kjo dua të cilën na ka mësuar pejgamberi alayhis salam e ka një ngjarje dhe një ndodhi shumë interesante. Lutja është: Allahumma elhimni rushdi wa idhni min sharri nafsi. Dy fjalë janë. Pejgamberi alayhis salam na mëson ta lutim Allahun dhul jalal: o Zoti im, me frymëzon me dhura inspirim që ta njohi të vërtetën, të drejtën, të mirën dhe të mbarën çdo herë, si dhe me mbroj mua o Zoti im prej të ligës edhe sherit të shpirtit tim. Do t'i kthehemi kësaj lutje shumë të madhe, po para prakisht është interesant ta ndëgjojmë ngjarjen apo narrativin e kësaj ndodhije që pejgamberi alayhis salam i ka thonë babës së një shokut të tij, i cili ka pas emrin Husajn. Husajni u kon baba Imranit. Imrani radiallahu anhu, apo radiallahu anhuma, se edhe baba i ti u bon më vonë musliman. Po kur ka bisedu pejgamberi alayhis salam me babën e Imranit për këtë ngjarje që ne e kemi marë sot me shpalos para juve, ky nuk ka qenë musliman, ka qenë idhujtar. Po du vetëm një element ta keni parasysh në lidhje me Imranin, Imrani ibn Husajn radiallahu anhu. Imrani ka qenë prej shokve të pejgamberit alayhis salam, prej sahabive të nderuar, aq ka qenë bur i madh, aq ka qenë besimtar i devotshëm, aq ka qenë musliman i vërtet. Allahu fuqiplot nga fundi jetës ti e ka sprovu një kot gjatë me dergj, me një smundje që ka ndajt i shtrirë në shtrat kot gjatë. Kur kanë arë njerëzit edhe muslimant me bozi aret, kot gjatë, dergj shumë, me bozi aret, edhe një kusisht ju ka dhimt kë. Njëherë njëni i ka thonë: po na vjen kesh prej teje, se e dim që po mërzitesh. Ja tha: mos keni gajle, tha, se unë jam në shoqëri të melaqeve. Që kjo është e i buri që me leshtë rrugës, kërë kanë pa, i kanë jep selam, ja kanë jep dorën. Imran ibn Husajnit, dhe një buri jashtë zakonshëm, një buri shumë i madhë. Melaqet e kanë përshëndet në rrugë me dorë, i kanë thonë: selamu alejku, mo buri. Po babën jo musliman,
Jo musliman, po babën i dhujtar, mushrik. Cili fëmi nuk ka dëshirë me i pas prindë të ti musliman? Cili fëmi nuk e ka andër që në saf me pas krahti babën e ti e me thalë namazin me babën e ti e me nanën e ti e kështu marad? Nuk diskutohet kjo. Mirë po ja që edhe shokë pejgamberit a.s. jo që nuk kanë pas prind musliman, po i dhujtar. Jo që si në falë, po i dhujtar. Pra i mendojnë që narrativi kësa i ngjarje është i rëndësishëm për momentet tona, për momentumin ton, nga se ndoni ere ne nuk jemi dëgëzum, nga se nuk i kemi prindrit ton zbashku në gjami, nuk falemi me ta. Mirë po nëse ne lutemi sinqerisht Allahu dhul gjelal që Allahu me i frimzu dhe me i udhuru inspirimin e të vërtetës dhe ne përkujdesemi me sjelljet mirë dhe ofertën të cilën e shpalosin për islamin e bojmë me marifet karshi prindve ton, me lejnë Allahut, Allahut do të na jep suksese insha Allahu ta'ala. E tako e për një ditë pejgambera e samë babën e Imranit Husajnin i dha o Husajnin sot sa zota ja dhuran? O interesant. Kam ilahen ta'budu l'jom. Sa ta ka ndodh, sot i ka pas do zota, nesër ju kanë bo ma pak, ose i ka rrit ma shumë. I ka thonë Husajni pejgamberit alisam, 7 zot në i kom. Një e kom në qel, 6 i kom në tokë. Qaj në qel është zoti i vërtet, zoti i tokës dhe i qejve. Po 6 tjeri kom në tokë. Mundoni me e përcjell me vëmendje debatin të cilin e ka zhvillu pejgamberi alajhissalam me këtë njeri. Metodën e tij pedagogjike. Shiqoni si është mundu pejgamberi alajhissalam si një pedagog dhe edukator i vërtet. Me fol me racionalitet dhe me e bo ato mundi i pendum edhe mu boj me mendu që nuk e kom regull punën. I tha bukur, i pas ke 7 zota, një në qelë, 6 në tokë. Ha pytja radhës. Ha prej që të në 7 zotnave, cilin prej të në e zgidh kur jenë zarë, kur ke diçka që ke dëshirë e kërkon, apo kur donë mu rrujt pej në i sheri, cilin e lut pej këtë në të 7-ve. Tha ato në qelë, këta në tokë nuk i luti. Ato në qelë. Bukur shumë. E kuptoj pejgamberi alejhiselam që tani o momenti mi abo ofertën këtina për islam. Tani e, se ndihjom një vlaze, ne ndo një herën nga dëshira e madhe që kemi me i patë tjeret në sejzde, me i patë tjeret si besimtar, nëzitojmë e bujmë ofertën para kohë. Sot jetojmë kohën e marketingit. Bizneset e sukseshme e zhvillojnë dhe e përdorin marketingin për me arrit të suksesi. Do të me i bind njerëzit njere. Pra ne i pejgamberi a.s. e pas e ky është në gjendje me e përceptu dhe me e kuptu ligjeratën dhe thirën e pejgamberit a.s. Tha kur jenë zarë ose kur dëshërën diçka, cilin e lutë për këtë në 7 zotave? Tha atë në qilë, ta tokës jo. E tha bukur tha, ha nëse e pranon fejnë islame, e shqaj tash oferta. Ha nëse e pranon fejnë islame, komi ti mësu dy fjalë, të cilat fjalë të në faanik, kanë me dëbo dobi. Shkoj këj, shkoj më punë të vetë këj, shkoj, u kry punë, së ndodhi kur gjohë. Mas një kohë u këtë të pejgamberi a.s. Tha ja Rasulallah, kom mëndu për ofertën, kam vendos mu bo musliman, po ma ke jep një premtim mi më mësu ato dy fjalë. Pejgamberi a.s. tha po tha, mas je pranë islamin, faluta Allahun me këto dy fjalë të mëdhaja. Allahumma elhimni rushdi wa idhni min sharri nefsi, o zotim, me dhëroj inspirim dhe frymzim drejt asaj që është e vërteta, e drejta, e mbara, e mira për mua në këtë botë dhe në botën tjetër. Si dhe me mbroj mua prej të keqës, të ligës, sherit, të shpirtit tim. Subhanallah. Mlazen, ju keni lexu, keni dëgju, para se me zbrit Kur'ani famlart edhe para se me fillu pejgamberia Muhammedit a.s. si mision, gjendja dhe mentaliteti i banorëve të Mekës, po edhe përtej kufive të Mekës, ka qenë i mjerushëm.
Një sahabe tjetër që ka emrin Abu Raja al-Utaridi radiallahu anhu, ky hadith i parë është e vërtetë, e transmeton Imam Tirmidhiu, ky i dyti po është i vërtetë, gjendet tek Imam Muslimi. Abu Raja, një sahabe i pejgamberit, thot: "A dini çfarë hallje na kona që ky tash kallzon për veti?" Thot: "Na ka ndodhur e kemi zgjidh një guri për Zot, edhe atë guri e kemi adhuru për Zot. Në momentin kur e kemi gjetë një guri më të mirë se ky, e kemi lënë këtë, e kemi marr atë gurin më të mirë." Edhe çështu ka vazhdu halli jon. Thot ka ndodhe kemi marrë një dele, e kemi mje, e kemi mjel, e kemi pi tomblin e saj, qa që i na gzu, kure kena pi tomblin e kena mush barkin, i na qua dhe i na cil, kena bo të avafi, i na rotullu dhe rrëtha saj delme. Që qani qfar degadence, qfar mjerimi. E ka ardhë Muhammedi a.s. na ka qliru, qlirim, nga robria e idhujve, putave, zotnave të rejshën pej drunit e pej gurit e pej lpendrave, sa që kanë bo zot edhe pej brumit hurmave. Edhe kër ju në nëntu natër, një sahabi ka lëzën, ha mu nëntu nona dhe baba, ha u nëntu në shumë, e i tha baba nonës, pehojmë zotin, tha, son të pehojmë, e njësër e bojmë një tjetër, la ilaha illallah. Prandaj, edhe këj baba e jumani, ta i kom 7 zotna, 6 në tokën një në qilë, po tha kur jam në zarë dhe du diçka, ati i lutëm në qjelë, e pejgamberi a.s. jam sej këtë lutje. Të ndruar vlazen, para se të ndalem të lutja, po du dhe dy gjera nga Ibrahimi a.s. tuari kujtaj. Para se mi përmen të dy gjana, të ndru vlazen, sëtë në kohën tonë moderne, kur teknologjia dhe shkenca, neve në ka bo botën me qenë si një fshat nga efektet e globalizmit, sot nëse nuk ka njerëz, ani pse ka në pjesë caktumet botës, halak si njerëz të mjerë e të shkreti njëranta, që edhe gurin, edhe drunin, edhe shpelat, edhe uren, edhe atë lisin, edhe qka po di une, shkojnë shtrehen e fërkohen e përbirohen e qka po di une, me loj loj bestytëni, duke i bo shirkë Allah të barë këva tala, sot koha moderne, i ka zavëncu shumë zotra edhe puta edhe idhuj klasik me idhuj modern. Me idhuj modern. Prandaj, idhujtaria mbetit idhujtari, prandaj Ibrahim a.s. bëri dua tha, wa gjurubni, wa benije, en na'bud al asnam. Tha, o zotim, që qani qëfar duaj në mëse Ibrahimi me bo ne, për ne vete dhe për familjen ton, për fmi ton, për nipa ton, Ibrahimi tha, a.s. o zotim, me mbroj mua, mi mbroj fmi të mi, pas arsit e mi, që t'jemi ne prej adhurusve të idhujve, mos t'i bojmë i badet putave. Rabbi inna hunna adullelle këthiran minë në nasë. Ibrahimi një nasë tjetër tha, o zëtë, sa njerës kanë humbë, sa njerës janë deviju, sa njerës e kanë humbë rrugën edhe gjatën nga dashurije atyre për prej i, për idhuj, për puta, për zotë në të rejshem. Allahu në arujtë ja Rabbi. Prandaj, falëndrimit i takojnë Allahu të barëka vë tala, që Allahu ka hapë mendjen tonë, zemërën tonë, edhe ne e adhurojmë Allahun me një shmërin ndaj krijuesit, me tauhid, me ashtu sikur Allahu kërkon prej neve, dhe prandaj jo rastisht pejgamberi a.s. të regon se aji cili sinqerisht e adhuron Allahun me një shmëri ndaj krijuesit, me tauhid të vërtet, e ka gjennetin, insha Allahu tala. Allahumma elhimni rushdi, o zotim, me inspira dhe me frimza të mirën, të mbarën, të vërtetën, drejten, për mund këtë botë dhe në botën tjetër. Të ndërru më blazën, ilham, në gjuhën tonë dëmë tëtë frimzim, inspirim. Po në kuptimin e terminologjik, ulemaja kanë përkufizu kështu, frimzimi dhe inspirimi që ty të bënd të mundur me ditë të vërtetën. Tash dhe se jemi në aspektin e adhurimit, frimzimi maj madhë është ti me ditë me adhuru Allahun një, i cili është i pa fillim, është i pa mbarim, është i gjallë, i përhershëm, nuk vdek, nuk lodhet, nuk kotet, nuk ka lind as kush prej ti, as prej as kujt s'ka lind, nuk konsumot, nuk hargjot, nuk ka kriza, kjo Rabbul Alemini, kjo Zotim. Kjo është inspirimi maj madhi, kjo frymëzimi maj madhi në botë që Allah të kajpë ty këtë dhurat. Pra në i pejgamberi a.s. kërë kanë zirë këtë generatën e artë, të diplomum në Akademinë Muhammedit a.s. këta kanë bo mrekulli. E kanë për cilë dhe e kanë përqu mesajin islam për 34 vite në të 4 kontinente të botës. Egjipti është në Afrikë, Maroki, Tunisi, Libia është në Afrikë, madje dhe nazin e largët. I kanë qliru njerëzit nga rubria e idhujve dhe i kanë bo, i kanë uzu njerëzit në rubrin dhe Allah dhul gjelal. Po,
Ky ilham, ky frimzim, ky inspirim, që Allahu Dhuljelal ta mundson me e kuptu të marën, të mbiren, të drejten, të vërtetën, hajrin, bereqetin, nuk lidhet vetëm në aspekt, në dimenzion me ibadetin, me adhurimin dhe Allahot, po në krejtë sferat e jetës. Nuk o tani momenti të ndalemi të nocioni rusht. Mirë po Allahu te baraka ve teala ka përmend këtë nocion i cili nën kupton të vërtetën, të drejtën, rrugën e Allahut, pejgamberit alajhissalam, të mbarën, të mirën në dunjë dhe në ahiret. O a'idhni min sharri nafsi. Dhe o Zot im, çka e lutja e dytë, o Zot, më mbroj prej të ligës edhe të keqës edhe sherrit të shpirtit tim. A ke menduar ndonjëherë për një pyetje? Për cilën pyetje? A më shumë duhet më jutut të shejtanit? A ma shumë do të mjëtu të njeri vetës së ti? A ke mendu në njere për këtë pytje? A ma shumë do të njeri u mjëtu të shejtanit edhe hileve të ti? Djalzive dhe vezveseve dhe cytjeve të ti? Apo ma shumë do të mjëtu të sherit ti? Pejgamberi a.s. në kam su mjëtu të ma shumë sherit vetës tonë. Në gjdo hytë për pejgamberi kër e ka fillu, ashtu si kër ne e fillum, u e odhu bi kemi në sherri nefsi u e sherri shejtani. Dhe o Zotim, kërkoj mbrojtjen, mas parti lyp, kërkoj mbrojtjen nga e liga e shpirtit tim. Shejtani është armik i jashtëm. Shpirti yt, nëse devijohet, është armik i brendshëm. Armiku i brendshëm është më i rrezikshëm se armiku i jashtëm. Nëse ti shpëton armikut të brendshëm, shpirtit lig, nefsit, kojtjes, epshit, me lejen e Allahut kemi i shpëtuar dhe sherrit të shejtanit. Sa njerëz e kanë humbur xhenetin? Sa njerëz e kanë hidhru Allahun për shkak të nefsit edhe shpirtit tyre të lig? Sa njerëz? Shumë njerëz. Prandaj është shumë më rëndësi vllazit e mi dashur gjithmonë me kërku prej Allahut mbrojtjen e tij. Allahu më na rujt prej sherrit të keqës tonë, prej sherrit edhe të ligës të shpirtit tonë. Waliyadhu billah. Dhe sigurisht se shpirti i ligë edhe e keqja e shpirtit të ligë, kjo ushqehet me elemente negative. Gjelozia, armiqësia, ignoranca, urrejtja, lakmia, harami, kuta dijune. Mirë, po është më rëndësi çdo herë ne të lusim Allahun të barëku atala që Allah të nëmbroj për i të ligës edhe të keqës shpirtit tonë. Momentin kur ti je i mbrojtur nga kjo energji negative, atëherë me lejen e Allahut ti je i rezistuar, je i përgatitur me i rezistuar edhe djallëzive të shejtanit. Se ajo është armik i jashtëm. Prandaj vllazën, kush i humb veprat e mira, i humb syfatësia. Kush i humb veprat e mira, fjala vjen, i humb xhelozia. Kush i humb vendat ve veprat e mira që ti i ke bën ndonjë, i humb mendje madhësia, kibri waliyadhu billah, por mos më thon nifaku, në akide i cili atëra dhe njeriu e nxjerr nga dini edhe mbetet i mbetet mu'mini pa iman. Allahu na ruaj ti ya rabbi. Pra vllazën e porositi veten dhe juve mos ta harrojmë këtë lutje të madhe. Pejgamberi ton sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse nuk din gjuhën të cilën e ka dhënë pejgambera sa, nuk ka asnjë të keqe me thon me gjuhën tonde. O Zotim, më dhuro frymëzim dhe inspirim drejt asaj që është e mirë, e vërtetë, e drejtë, e mbar për mua në këtë botë, në botën tjetër. Dhe më mbroj mua nga e keqja dhe e liga e shpirtit tim. Prandaj kur e kanë vet Ibn Taymin rahimahullah, e kam thënë edhe më herët. I ka thonë Ibn Taymin, "Cila duaja më e mirë te Allahu Dhul Jalal?" Ka thonë, "Duaja më e mirë te Allahu është ajo që del prej loçkës së zemrës." Prej loqkës zemrës, e cila është plët sinceritet për kushtim, për ulje robri ndaj Allah të barak vë tala. Kjo është e lutja më fuqishëm të Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu na rujt neve dhe familjet tona prej rrugës e idhujtaris, prej bestytënive, e pastroft shoqërin ton, na boft neve shërbtor të kësaj rrugë që do të jemi shërbëtor të njëshmëris ndaj krijusit, shërbëtor të dinit të Allahut të barëku ve teala, na inspirov dhe na frimzov çdo herë me të mirë dhe me të mbarë, e na mbrov të gjithë neve prej të ligave dhe të këqijave të shpirtit ton. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allahu është falës dhe mëshirues. E kulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Të ndërum vlazen, po du me rezumu dhe me përfundu me pak fjali, e kuptum sa rrezik të madh ka njëriu
Allahu na rujt me u lajthit edhe me adhuru dikën tjetër pos Allahut, apo zbashku me adhuru zbashku me Allahun edhe dikën tjetër. E kuptum për Ibrahimit a.s. se rruga e idhujtaris e putave e zotnave të rejshem është rrugë që i ka humbë dhe i ka qunë humbje shumicën për njerëzve. E kuptum se kësht qëtësim dhe kjo brengë duhet tjetë për ne edhe për pasardhësi ton të alusim Allahun të baraka vë ta'ala, që mos të kemi nga mesi pasardhësve ton kësi njerëz të devijuar. E kuptum gjendjen e ron të shoqërisë së Mekës dhe përtej Mekës, në çfarë mjerimi kanë qenë ata njerëz dhe çfarë mentaliteti i tyre ka qenë në raport me adhurimin me Zotin, si dhe e kuptum fuqinë e madhe të kësaj lutje dhe metodologjinë e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Vllazën, do të jemi shumë të matur edhe të kujdesshëm kur provojmë të tjerët me mësuar me besu drejt. Do të jemi të matur, do të jemi të kujdesshëm kur provojmë të tjerët me mësuar me besu drejt. Një njeri cili o le një familje e baba dhe babgjyshi i ti, e nana e gjyshi e ti, e dajtë e migjallartë e ti, që 100 vite e kanë lidhë fenë dhe besimin e tyre me toja, me gurë, me druj, me ura, me nalqet kuajve, ku ta di une, me këta njerëz duhet me kujdes, duhet me dashuri, duhet me maturi. Sa zota tha sot i ki, sa i ki, se boma kia djesi ka pas 7, sot 7, njesër boma kia, tha 7 i kam, një në qelë 6 në tokë. Duhet me maturi, duhet provojmë me i bind, sa jo është gabim, ajo nuk e rok logika, nuk e rok logika. Rruga i dhujtaris dhe bestytnis nuk përputhet asë njere me racion, nuk përputhet asë njere me fitoran natyren e pastër që Allah e ka kriju njëri unë dhe ja ka përgadit krejt mundësit me adhru Allahun një. Një beduin nomad në shkretir i ka thonë njëre një njerit meqëm, unë nuk kom nevoj me më kazu shumë ajete e hadithe që do të me adhru Allahun, po një ditë jëmë konë të e vëzhgu bibrecin, bibrecin jëmë konë të e vëzhgu që shpojetë së në shkretin, aty mu ka mu shmendja që Allah është një s'ka tjetër. Allah, është njeri meqëm? A për njeri të sritë Allah ja ka jo frimzimin dhe inspirimin e mbarë, ha, unë s'kom nevoj shumë me më kazu dërës Kur'ane, e kom vëzhgu bibrecin, qysh ecë, aty mu ka mu shmendja që Allah është një s'ka tjetër. Veç ati duhet me i bo i badet. Frimzim edhe inspirimi mbarë. Njonit ku me ditë që ka me ndodhë, a në kone pejgamerit ka pas asi që kanë jetu me pejgamerin, e kanë nejtë me pejgamerin, e kanë pas gjak, e kanë pas gjak gjakut, familjes, i kanë pa mëgjizet, i kanë pa kret e lapet, e kanë zgedhë rrugën e gjehnemit edhe vetë gjehnemit. Qa me bo? Po na duhet me bo hizmetin me të mirë, me kujdes, me edukat, me të mbarën, me jo thonë njerëzve, kjo është rruga e mbarë, kjo është rruga e mirë, e inshallah edhe Allahu të baraka wa ta'ala e zbret rahmetin e ti mbi ta dhe mbi ne, mbi familjet tona, mbi popullin ton, mbi shoqrin ton. O Zot, jo ndihmoj umetin e Muhammedit a.s. në të katër anët e botës, ndihmoj e popullin ton drejtoj në rrugë të mbarë, në rrugë të mirë, në ruaj fëmit ton nga rruga e haramit, në i pastra sofrat tona prej haramit, në afra gjdohere, afër rrugës e halalit, në dhërat të mira në këtë botën, botën tjetër, në mbroj prej zjarit e gjehnemit, në fal neve, në i fal prindrit tanë, mbarë muslimanët, nesër në ditën e gjykimit, inna Allahu wa malaikatehu yusalluna ala nabiyyi ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidum majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.